Mirë, do të ndalemi tani në parashikimin e yjeve, kemi Jorgo Pullën në linë të drejt për drejt për të në thënë mesajët e koduarat të yjeve për 12 shenjat, Zotja Kalja. Jorgo, mirë më gjesë. Përshëndetje, përshëndetje, Antela. Përshëndetje. Një muaj të mbarë të bëga në shdo aspekt. Do jetë që të shkeme ta, sepse përkon këj muaj me ditën e mërkur, kur është dita e mërkurit, është një ditë shumë rëndësishme, sepse juve të shenjës e dashit i keni të gjitha mundësit për të përfituar në një takim, në një vendim, në një shqitja po blerje. Dite e sotme është dita shumë favorizuse në këto të qështje, sepse i keni mundësit dhe mund të zidhni gjërat aso që juve dëshironi. Por një vëmën një do të bëni me anën shpirtrore, sidomos lidhje që keni me akrep apo me bërëtja. Moson zidhoni, pris një pak, sepse gjërat janë në anën tuaj. Demi për ditën e sot me një muaj të mbarë ju që është demit, E keni mundësinë dhe rëndësitë të veçantë të jepni punës. Dhe vëzhgimet e kohës së shkuar mund t'ju jepet mundësia për një rritje në detyrë në rolin drejtues. E keni mundësinë dhe mund ta bëni. Çështja shpirtërore, lidhja që kanë bëjnë me peshk dhe me virgjesh duke të mbara kurse me akrep kërkohet vëmendje një nga takime që do të bëni ose keni pasur një bashkim familjar por jeni larguar, sot është ditë shumë e mirë për ta realizuar. Binjaku duket se kanë shumë gjëra për të bërë, shumë gjëra për të thënë. Është një mundësi shumë e mirë tani sepse do të zgjidhni një, një ngërç që përpara vështirë se e zgjidhni. Është një mundësi shumë e mirë tani në lidhje me disa takime, me disa vendime të rëndësishme. Por i vetëshë se binjakëve, Ajo që do fokusoheni për këtë muaj, sepse sot data 1 ka të bëjë me disa çështje të lëna pasdore. Mundoni të mbylni sot sepse është dita shumë e mirë në mbylljet të çështjeve problematike dhe mund të jepni edhe vëmendje disa gjërave si, si që çdo gjë shkon siç sipas planit që ju keni si mundësive që ju jepet. Në çështje shpirtërore, një lidhje me ujor nuk do ishte keq, por me peshore është idealja. Gafore duke se ditën e sot me e kanë të tyren dhe muajnë fillon në barë, sepse e fillon me plus në punën e tyre. Një takim që do bëhet është takimi përfundimtar, ekonomik dhe qështjeve këllidhen direkt me punën dhe me karrierën të uaj. Në qështje që kanë bëjnë me këto gjera, takimi që mund bëhenin bazë dite, do jetë shumë i frytëshëm, sepse do të jepet mundësia për rritje të ardhurash. Në qështje që lidhe me anën shpirtërore, lidhet me dash dhe me akrep duket të mbara. Dhe mundësi të reja për juve bashkim familjar është me britsja. Luanë duket se tani ka në ndryshime, ndryshime në punën e tyre, jo në, në të ikin fare nga puna, por mund të lëvizin brënda për brënda punës ku ata bëjnë në firmen e tyre apo në firma të ndryshme, në role drejtuese. Është i mundësishëm më mirë për të stabilizuar ekonominë tuaj dhe punën. Po, pse jo? Është momenti juaj. Në çështë shpirtërore, lidhje që kanë bërë me dem dhe me ujor duke të mbara, me akrep kërkohet vëmendje. Virgjëreshat ku më mirë se virgjëreshat. Virgjëreshat fillimin e muajit e kanë si tip torte, dhe e kanë kënaqësinë sepse din shumë mirë të i rregullojnë gjërat qysh në fillim dhe mos kem probleme gjatë muajit. është momenti juaj tani vetë që dashuron në fushën e punës së karrierës, kë keni lënë pas dore, mbylleni. Kë doni që të nisni diçka që ka vlerë për të ardhmen, realizojeni. është momenti juaj dhe koha më e përshtatshme në fushën e punës së karrierës të ato të, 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 të ekonomisë. Në çështje të lidhë me anësh shpirtërore, lidhet me binjak dhe me e, pesh, kërkohet vëmendje, kurse me shiketar është Italia. Peshore duket se kanë kanë shumë ndryshime për sa i përket ditës së sotme, ndryshimet çfarë? Ndryshime në lidhje me m, nga një qytet në qytet tjetër. Mund të bëjnë ndryshime jo, të tilla, mund të bëjnë marrin vendime, ose pse do jetë puna ajo që i bën që të lëvizin në për qytete të, të ndryshme. Është momenti dhe mundësia shumë e mirë edhe vazhdimësia, sepse duket se i keni mundësit, ju vetë shënjë se së Peshorës është momenti më i mirë i mundshëm në çështjet ekonomike financiare por jo vetëm kaj, por e në çështje që lidhen me anën shpirtërore me dash, kjo është idealja, por me binjak, por jo vetëm lidhurit. Shikojeni si mundsi, sepse është perfekte. Akrepot kanë të drejtën e tyre të fillojnë të nisin diçka tjetër dhe pse jo? Në lidhje me punën, nëse keni për të, për të për shkakun do të një nisni një punë të re. Niseni një, sot, jo për arsye sepse është e, fillimi i muajit, por është dita ajo që ndikon me planetet. Planetet që, që është Merkuri, Merkuri me Jupiterin dhe me Hënën i bën një trekëndësh që do të thotë që po, mund ta nisi dhe të dalë të dilni faqebardh në ato në ato plane që keni. Tarini, të arrini planin tuaj atë çka keni menduar më me përpara dhe është momenti juaj. Në një çështje shpirtërore lidhje që kanë të bëjnë me Binjak dhe Luan kërkohet vëmendje, kurse me tem është Italia. Shqiptarët do duket se nuk e kanë shumë problem në çështjet ekonomike financiare, sepse ato kanë pritje, për shembull, sa bëjnë diçka e realizojnë siç të shohin ata. Është shumë si shumë mirë tani në lidhje me kuptimin e jetës, me kuptimin e vendimeve që mund të marrim apo koha, është ajo që është mjaft e rëndësishme në çështjet ekonomike, në çështjet që lidhet me marrje vendimeve të rëndësishme dhe ndryshime të mëdha që do të keni në jetë tuaj. Ndryshimet të mëdha mund ta themi sepse koha është mjaft pozitive, është diçka shumë e rëndësishme në ndryshime, në marrje vendimesh të rëndësishme për punën, për gjëra të reja, po ky muaj ka qenë muaji më i mirë dhe çka përcjellim sepse e filluvat mbar Juve ë siç janari për shkak janari besoj që nuk do të qahani ju të shënjë shigjetarit sepse keni pasur mundësi dhe ky fillim muaj është muaj shumë pozitiv e vërtet është i shkurtër po ka gjëra të mira që që do të egzoheni çështë që lidhet me anën në shpirtërore lidhje që kanë të bëjnë me peshk me luan duke të mbara me binjak është idealja për çfarë duket se kanë mundsin tani për të nisur diçka të re në, në ekonominë e tyre në gjërat që do të bëjnë në vendimet që do të marrin koha është pozicionuar në favorin tuaj, por me qenëse juve keni jeni larg atë dheu tuaj ose doni që të bëni diçka tjetër atje ku jeni, bini pas dokumentave, mos i lini pas dorë në çështje që lidhen me anën shpirtërore, lidhet me peshore dhe me dem duke të mbara. Me binjak kërkohet kujdes. Ujorët janë në rrugë të mbar, sepse kanë nisur diçka të re tani, kanë mundësinë dhe kohën e duhur për të stabilizuar ekonominë dhe gjërat e të tjera. Do të duhet të bëni takim sot, po ta bëni në orën 10 me 11, sepse është një orë shumë e mirë për ju vetë në sujorit, duke pasur parasysh edhe punën dhe gjërat e tjera që do të ndikohen. Dhe kjo është një mundësi shumë e mirë sepse do shikoni çfarë do të bëni në ditët në vazhdim, por janë ditë mira, janë ditë perfekte, në ekonomi, dita e sotme është një ditë shumë e rëndësishme për ekonomin, në që është e shpirtrore një debat që keni pasur para 3 ditve duke se mbjullet sot, kjo për fillim muaj, por janë gjera që do vinë aty ku duhet, qëllon që është data 1 dhe dita e mërkuar, për mund ishe dhe data 2, mund ishe dhe data 5, por dita e sotme është një ditë shumë e rëndësishme në këtë aspekt. Edhe pse du të keni një, një mundësivë të qenë së ujorit në me dashurin, me peshore mund keni mundësivë shumë të mira, por në dhe gafore, është diçka e mirë dhe e mbarë. Peshit kanë mjaftë për të dhënë, mjaftë për të marrë, një udhëtim që mund ta bëjnë. Jeni mërzitur ka ja dy ditë juve, për nga i lajm që keni marrë. Ju që keni qenë instanca të larta apo jeni. Dhe unë ju them, mos u shqetësoni. juve vetë jeni peshëve, sepse faji u banuse nuk e mori njëri. Dhe pse ta merrni juve, kur nuk keni juve në atë drejtim. Do të trokisni diku dhe do ta zgjidhni këtë problem. E do ta shikoni dhe kujtoni. Është një moment tani, është shumë pozitiv për ju vetë shënjës së peshqeve, që keni qenë në role drejtuese ose ju është bërë padrejtësi. Kjo nuk është sot. Kjo ka po bën 13 vite ko ose 13 shkurtë, siç është 13 me këtë shkurt në këtë muaj. Pra të ditës së sotme. Është mirë që të trokisni dhe të jini zgjidhje tani. Momentet janë perfekte dhe ideale. Në çështjet që lidhen me shpirtërore, lidhjet që kanë bëjmë luan dhe peshore të këtë para me binyak dhe me dem është idealja. ishin këto dy mësënja për të sëpërket e ditës e sot me data 1 shkurt 2023 Entela Po, Jorgot, falenderoj për parashikimin e ujeve